falërimi i takon Allahut xhelali që na ka bërë prej këtij dini të madh Islam, i cili nuk ka lënë sen pa mos i shpjeguar të thotë besimtarët, ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë dinë. Ne pra vëllezër jemi duke shpjeguar për disa rregulla të cilat kanë të bëjnë të thotë me abdestin. Sot inshallah do shpjegojna se cilat sene e prishin abdestin në mezhebin hanefi. Edhe njerë për të potencoj, të thotë cilat sene e prishin abdestin në mezhebin hanefi. Nërsa në disa mezhebin për shemë abdestin, si pas mendimi të nëve nuk prishin, nërsa në mezhebin hanefi prishin. Mas për e herë pra, kur folmi për prishin e abdestin, qëka dhe më thonë fjala prishje? Fjala prishje dhe më thonën, kur t'i del hukmi apo t'i del gjykimi një qëfar senit, edhe mo ajo nuk ashtë për përdorim. Që kjo dhe thot, ashtë prishje. Dhe thot, edhe abdesi si abdes, kur t'i del dhe thot hukmi apo i del përdorimi, atërë mo ajo nuk vazhdojnë prishet. Pra të shqyë pra regulli i parë, qëka e prish dhe thot abdesin qëka ashtë, thot, kullu ma kharëgjë mine se bilej, ve in kallë. Gjdo gjonë, vëllën janë i menën mirë, gjdo gjonë që ka delë, thot, prej kanaleve të jashtë që i tjes, po në koftë edhe pak shumë. Si dalë për kanaleve të jashtë që i tjes, dishen, ajo prishë. Deshke nevoje vogër, deshke dhe thot, nevoja e madhe, kjo dhe thot, e prishë abdestin. Deshke e langt, deshke e fort, deshke gazë. Dhe thot, shka do që delë prej organeve të jashtë që i tjes, kjo dhe thot e prish abdestin. Po ashtu dhe thot, prishja abdestit, apo, që shme thonë, argumentimi që gjdo gjonë që ka del prej organeve t'ja shqitis e prish abdestin, e mormi dhe thot pikujt, për fjallëve të Allahu Gjelal, në të cilat Allahu po thot, a u gja e ahadun min el gait, kur dikujna t'i vjen me shkue në WC, nëse mujna me përthije dhe thot qështu. Se fjalla gajt, në përshumë vende e këmë hasë, përshumë kërë e përthejnë, dhe thot që të fjallë, thojnë apo këto nevoja. Nuk ashtë nevoj, po fjalla gajt, arab që i thojnë, dhe thot vendit ku kryhet nevoja. E të veni kur kryhet nevoja, qka bëhon? Ose kime shlu da një gaz, ose kime derë da një uj, ose kime nxerë da një mbeturin. Dhe thot që të trasene. E për ihtiram, apo tonë që mos me përdorë da një fjallë pa lidhje, Allahu Dhu Gjelale ka përdorë që të fjallën gajit, dhe thot, të veni ku kryhet nevoja, e jo me përmenë, dhe thot, nevojnë si nevojnë. Pra ta syje pra, dhe thot, kja jetë kuranor, në jetë me kuptu se ku prishet të emumi, dhe thot, se në këtë vend, dhe thot, për këtë, ajet, Allah folë për të emumi. E kur të emumi, dhe thot, i cili, dhe thot, ashtë pas të tim, vetëm në aspektin e kuptimit, jo në aspektin për një me, se të emumi dhe thot bëhot me dhej, nuk bëhot dhe thot me uj, kur prishet aj, mos folëmi dhe thot për abdestin, në cili dhe thot ashtë bazë e pasërtisë muslimonë. Pra të që pra, si regull, djetarët islam e kanë përmenë. Thot, kullu ma kërëgjë minës se bilej, gjdo gjonë dhe thot që ka del prej në dy zgavrave, dhe thot, ka dhe njëherë, Shqipë nuk kemi terë ma taman, po inshallah do të më kuptojnë inshallah. Dhe thotë, gjdo gjonë dhe thotë që ka delë prej organeve të jashqitjes. Kofta jo erë, apo kofta jo zonë, se ka dhe njëherë delë erë, ka dhe njëherë delë erë me zonë. Apo kofta jo e langtë, apo kofta jo e ngurtë. Kjo dhe thotë e prishë, dhe thotë abdestin. Këtu e përmendëm një ajet kuranor, tash do të përmendim një hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili transmetohet prej Ibn Abbasit radiallahu anhu. Kur e përmendi Ibn Abbasin radiallahu anhu, shpeshherë kemi spjegu për historinë e tina që janë gjali miqës për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe është njofës i fort i Kur'anit, tefsirit Kur'anit, edhe njofës i fikhut islam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bën dua për ta, ka thonë, o Zot, bënja nasip që ta kupton Kur'anin edhe ta kupton fejen. Qka thot ki? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el wudu'u mimma kharaja wa laysa mimma dakhal. Thot prishja e abdestit është prej asaj na çka del pi trupit njerit, e jo prej asaj na çka hin në trupin e njerit. Ai kemi çon.
Çdo gjonë që ka del pi trupit njerit e prish abdestin. A çdo gjonë që ka hin trupin e njerit e prish shka Ramazanin. A kemi qarë. Dhe thot nëse han, apo nëse pin, a nëse hinda nisen trupin e njerit, prishit Ramazanin. Ama nëse kryin dhe thot nevojen, ose del diçka pi trupit njerit, kjo e prish abdestin. Edhe Hanefit, sidomos do thot Ebu Hanifja, çka thama kupton se në argumentimin e tij na mbështeten në fjalët e Allahut, në fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, në fjalët e sahabeve, do thot këtë rregull Ibn Abbasit radiallahu anhu, i cili ka mësuar pi pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, e ka marrë si rregull gjenerale, që çdo gjë që ka del pi trupit insanit e prish abdestin. Po ashtu bëhet rivajet prej Alijes radiallahu anhu. Alija po ashtu akon gjalli i miqës pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë lil mustahada. Mustahada çka është? Do thotë janë gratë, të cilat janë do thotë me menstruacion. Tawaddi li kulli salatin hatta yaji dhalika alwaqt. Çka do të thonë? Do të thonë në seher kur dush me fal abdest, do thotë me fal namaz, ka për qëllim do thotë për gratë merrni abdest. Deri kur tek terti sa mos vjerë vakti menstruacionit. Kur vjen vakti menstruacionit, atëherë mund ndërpritet namazi. Do thotë gratë që kanë menstruacion nuk falin namaz, po as nuk agjinojnë. Çtahi ki argumenti i parë që do thotë në përgjithësi, desh për gratë, desh për burrat. A ki argumenti i dytë do thotë është special, do thotë vetëm se për gratë. Çka? Do thotë se gruas ju prishet abdestin kur vjen menstruacioni. Po leçi ju prishet abdestin, po ju prishet edhe Ramazanin. Për çka? Për atë arsye se në çat moment prej trupit saj do thotë del gjak i papastër. E kjo do thotë çka del do thotë pi trupit grave, është e papastër. Po edhe urina çka del do thotë desh pi grave, desh pi burrave, është e papastër. Po edhe beturina të tjera të cilat dalin do thotë janë të papastër. Për atë arsye pra logaritet e papastërt, ma vonë këna me folja petë, po veç si shkurtimisht, me konë se edhe pihunës del gjak, të prishet abdesti, dhe thot, pa marë parasysh pikujt del gjak, edhe pihunës me dal, dhe thot, abdest në prish. Ma vonë këna me spiku, insha Allah, për ta. Se një dy që ka e prish abdestin, qëka është? Është lindja, dhe thot, gratë. Tek tërti në momentin që ka nuk lindin, janë me abdes. Kanë drejt dhe thot me mojtë Ramazan, edhe kanë drejt dhe thot me falë namaz. Ama në momentin që ka lind, dhe thot mo abdesti atinve ju prishet, edhe mo Ramazan nuk ka. Këtu tash djetarët islam, kanë folë dhe thot për një mesele, me konë se banë për në vaki gruja me lind, edhe nuk ka gjakderdi heq. Veç lind, ama pa gjakderdi. A prishet abdesti, a nuk prishet abdesti? Ebu Hanifja thot po prishet abdesti. Ndërsa nxënësat e tina Ebu Jusufi edhe Muhamedi thojnë jo nuk prishet abdesti. Pse? Se sebepi për nuk prishet abdesti është me derë gjakë. Masit gjakë nuk ka derë, nuk prishet abdesti. Ndërsa fetfaja, mëzhebin Hanifi është në basë të mendimit të Ebu Hanifës. Pse? Për atë rësye se kjo punë pa marë parasysh dhe thot, a del gjak, a nuk del gjak, dhe thot mas lindjes, edhe pse këto janë raste shumë të ralla, dhe thot janë raste shumë të ralla, thot janë përshimun, nimi, a ban puna vakiv, a nuk ban puna vakiv, po edhe pse si rast i rall, dhe thot djetarët e kanë spjegu, dhe thot edhe këtë qështje, dhe thot e ka për obligim gruja be u la, edhe masanem me mor abdes edhe me fal namaz. Po ashtu, se e një shka e prish abdesin shka, nëse dhe thot prej trupit insonit del gjak apo del ken, dikush e ka një plak, edhe qatë plak dhe thot duke nga cmu i ka dal kenmi, apo ashtë prej, edhe i ka dalën gjaki, dhe thot gjaki edhe kelbi e prishin abdestin. Po mirë, gjaki edhe kelbi sa duhet më konën që për me prish abdestin? Nëse gjaki edhe kelbi nuk dalin pi plakës, po janë mrejnë atë plaka, dhe thot, peshofmi që a gjak, ama me redhë, s'ka redhë, abdestin nuk prishet. Kelbin, peshofna që a ken, po me redhë nuk ka redhë, nuk prishet.
Po nëse na e shtrillmi edhe e hekmi pivenit, që kjo e prish abdesin. Po nëse gjaki do thotë rredh, që kjo e prish abdesin. A për teresa nuk ka rredh dhe teresa anë venin e vetë, do thotë abdesin nuk ka i prish. Ama kur të rredh dhe ta ngacmojna, ta hekna pivenit vetë, kjo do thotë e prish abdesin. A e kemi qartë të vdesin. Do thotë gjaki edhe kelbi, teresa anë venin e vetë nuk prish. Ama kur del pivenit vetë, do thotë kjo pun e prish abdesin. Po ashtu, do thotë në lidhje me gjakin, ka edhe shumë mesele tjera, ndër mesele çka janë, me konë se do thotë e kije një gjak, ose shkove të berberiti, edhe qëta i tu të ruhe tyje, të prejtja i pak, edhe ku të prejtë, a i të ka dolë pak gjak. E me konë se qatë gjakin e merë me pamuk, a këtën, pamuk je thitë qatë gjakin, del apet gjak qeten, tu ka prish do thotë abdesti. Po me konë se vend që e vënon pamukin ose e vënon një letër ati apëton, edhe qaj gjokë ka me të qaj letër, të qaj pamuk, nuk ka zgatë më ma shumë apëton. A i kimi qartë, aja është në pytje një pik gjokin, nuk është, dhe thotë, ku ta di se sa, dhe thotë, abdesit nuk e prish. Apo me fjallë tjera, se cili gjakë, i cili dhe thotë, nuk leviz për venit vetë, abdesit nuk ka i prish. Po me konë se leviz, dhe thotë, prishet abdesit. Po ashtu dhe thotë, janë edhe plak tjera, të cila do thot kur njeri pritet apo ku e di çka, edhe pastaj e lidh me zavoj, e nëse zavojin çka e ka lidh do thot gjaki nuk del pi zavojit, do thot abdesin nuk e prish, po nëse del pi zavojit, do thot çaj abdes aprishet. E tash parashtrohet një pyetje. Çka është e pyetje? Me kon do thot se njeri u është i smut. Edhe mas operacionit i kanë vënë zorra, të cilat zorra do thot janë për pastrimin atë barkut, apo mushkrinjës, apo dveneve tjera. Edhe vazhdimisht ajo rrjedh. Për këta inshallah do të folmi më vonë, po mas jemi qëtaj këtu të punë e gjakit, me di do të si meseli. Ki njeri a sahibu uzur. Sahibu uzur qka është? Qaj njeri i cili ka nevoj. Aj qka është me uzur, do të qka është sahibu uzur, merë abdest në fillim se cilit namaz. Dhe thot, hini vakti drekës, aj merë abdest për drekë. Edhe tek të erti një këndi, sa do që të rrej dhe gjak pitina, sa do që të rrej dhe linf pitina, apo sa do që të rrej dhe urin pitina, kja është me abdes. Pse? Se kja është sahibi uzër. E sahibi uzëri, apo këtan, merë abdes përse cilin namaz. E masit morë abdes, sa do e le të rrej dhe gjak, dhe thotë këtina abdesi nuk i prishit, po kje ka abdesin hukmijen. I thojnë arabisht si pas gjykimit, jo si pas taman regullave shka janë përdiqme, që taj najla të folën për njerëzit e shnosh, jo për njerëzit e smut. Po ashtu, në të shpesh herë, banë për në avakida një kujna, me i kullu e veshë. E kini po, dikush ashtë i smut, veshë i dhe, edhe i kullon. Dikujna i kullon, dhe thot veshë i kel, edhe dikujna i kullon për shemull veshë, thojna një qëfar smese qka e lynë veshën, si dyllë qka ashtë. Thojnë me konë se qëki kelbi edhe qëki dylli qëka kullon për veshit, del me dhimt, dhe thot ato dhimt tia, për tonë edhe kur del, dhe thot ato dol me dhimt, kjo ta ka prish abdesin. Po me konë se dylli edhe kelbi për veshit del pa dhimt, hiq, nuk ato dhimt, kur gjon ti, për tonë, ama kur qo është sabaj, për shetë që jastiki, ku ke fletë, tu ka bon keti lakë, nëse qërshimun gjatë ditës dhe thot ti veshit lapët, për tonë, qëki loj, dylli, apo që gjiloj kelbi, shka del do të piveshit, nëse del do të pa dhimta, nuk e prish abdestin. Po nësa është me dhimt, do të e prish abdestin. Pra të syje pra, këtu parashtrohet pyetja, se që kja dylli, edhe që ki, që shme thonë kelbi, apo limf, shka del do të piveshit, a është sen i pasht, apo është i pa pastër? Do të shumica e djetarëve të mezhebit Hanefi, këta e logaritin dhe thot që ashtë e pastërt. Dhe thot, seni shka del për veshit, nuk ka i pa pastërt. Sukur shka dhe thot urina, ose sukur shka dhe thot nevoja, ose sukur shka për shimë gjaki i cili gjindet në hune dhe që përthen huna, atër dhe thot, ato janë senet pa pastërta. Ama për veshit shka del, e logaritin dhe thot si sen të pastërt, me priashtim kur, me priashtim kur del me dhimt, se kur del me dhimt, atër e mo asë mundje, ashtë kelë, dhe thot, ajo dhe thot logaritet smuja, nëse nuk ashtë dhe thot me dhimt, ashtë dhe thot sen i pastët, hin dhe thot në rejnin e qka, në falin shprejhe, në rejnin e qyrave. Dhe thot, kur tre dhe thot huna,
punën do të thotë sa dush me fshin, nuk ta prish do të thotë abdestin. Po ashtu, piseneve do të thotë çka e prish abdestin, ashtë i vjell dhe. Njëri do të thotë, ka dhe njëherë i vjen me vjell, e kur ti vjen me vjellën, do të thotë e vjell të ja, ja prish do të thotë abdestin. Sa do të më konën do të thotë i vjellëti? Thojnë me konë se e vjellëti ashtë sa një kafshat e gojës, nuk e prish abdestin. Por nëse qatë vjellëtin do të thotë ashtë ma shumë se një kafshat e gojës, do të thotë prishet abdestin. Për shka e kanë bon këtë meselet? E kanë logaritë se kur hanti ushqim, tek tërti sa anë, tërti e fyti, ushqimi ashtë i pastër. Po ushqimi kur shkon të poshtë në lukët, e përzihet do të të edhe me ato sejnë tjera, mo bëhet i papastër. A kemi qonë. Edhe pi luktit, qka del, del e papastër. Po pi luktit, me konë që del edhe ka goja, edhe aja është e papastër. Ama që e qka do të të sani kashore e gojës, zakonisht nuk ka i vjellët. Po njeri ka hangër shumë, edhe kur hanë shumë, qka ma... që shme thonë në Shqipë... Guksim, po, i vjen guksim. E qaj guksimi ashtë për vjeltit madhë, dhe të qaj ushqimi nuk kam rrinë të rët e lukëthi. Pa ashtë qaj është ka kametën në fytë. E qaj është kametën në fytë, nuk ja prish abdestin. Ama nëse ashtë guksimi, dhe të i vjelti, për lukëthit, ajo dhe të e prish abdestin. Pa marë parasysi që ka ashtë. Se ka dhe njëherë dikush vjel, veç ujë. Gjënaj ka pi ujë qatë ujën e vjel. Dikush vjel ushqim. Ka hongër ushqim e vjel dhe të ushqimin. Po dikush ka vjedh, vjedh dhe thot gjatë, ja shkelbaz. Dhe thot, qka do që i ko, ashtë e vjedh, dhe thot, ashtë e prish me abdesin. Po qka do që ashtë gëksim, dhe thot, nuk e prish abdesin. Pra të asyje pra, ka hadithet të cilat dhe thot folin për këtë qështje, e sidomos dhe thot, ka ihtilaf qëtaj, të mezhebi i jonë hanefive, me mezhebin Shafi. Se mezhebi Shafi, dvjaltin nuk e logarit që e ka prishen abdestin. Për shka nuk e logarit? Për atë asyë sa është një hadith për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, që ka thot, ennehu ka fa gasele femehu, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, njëherë pa dvjel, edhe e lajti gojën e vete. Edhe e lajti gojën e vete, edhe masën e dhe thot, janisi për me falë namazë, e i tha dikush për shokëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as për merë abdesa? Tha jo, e lamja e gojës ashtë abdes për të vjellëmen. Dhe thot, e lamja e gojës ashtë abdes për të vjellëmen. Po në këtë hadith, dhe thot, hanefit ka shku e kanë tjerë pak ma shumë këtë punë. E kanë tjerë. Qka dhe me thonë? Dhe thot, e kanë dalu se qka ashtë me gëllë qishtavet guksim, apëton, edhe e kanë dalu se qka ashtë e vjellëmi. E nëse veç të kuksohet, e lanë gojnë. A nëse të vjellët, atërë dhe thotë duhësh me morë abdes, se faktikisht ka ndalën gjonat e pa pastërta, dhe thotë prej trupit tanë. E qdo gjonë që ka delë pi trupit, dhe thotë ajo e prish abdesi. Po ashtu, për këtë qështje, ashtë e një hadithët shumë interesant, lemma rawa Ebu Darda, të transmitohet prej Ebu Dardajës, radiallahu anhu, enë Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaa fetawadda. Ha, qëta i ki hadithi është pak ma i hol. Dhe thot Ebu Dardaa transmiton se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem njëherë kur ka vjedh, ka morën abdes. Dhe thot ka vjedh, e ka logarit vjedh, dhe thot prishme, të abdesin e ka morë abdes. Felekitu thuban, thot e uzateta me thubani. Thubani kush është? Thubani është qiki njërë që ka e ka po pejgamberin në islam të vjedh. Edhe kur ka vjellën, e ka po që ka morë abdes. E qëtaj Ebu Dardaja e ka zatit që të thubanin mas vdekës pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, mas 20 vjetëve, dhe thotë, mas i që ja që liru që shami në gjamiën e Dimeshkit sotit, dhe thotë, Siri e sotit, ashtë një, i thojnë mezgjit e me vi, dhe thotë, në qatë gjamiën e ka zatitën që të thubanin. E, i ka thonë, mirë që të zatita. A banë ka thonë me më kalëzue, se i vjeltit, a ta prish abdesin, apo nuk ta prish, se kumnije, se paske thonë dhe me këti, e pëtonë se i vjelti, dhe thotë të aprish abdesin, ka thonë po. E kumë po për nga mërë në islam të vjel, edhe masane unë i kumë qitë ujë për nga mërë të islam për me morë abdes.
Dhe thot kush? Qki thot bani? Dhe thot që e ka po me syte vete që ka vjer, mas i ka vjer, mas e ne pejgamberi alislam ka mor abdes, po une bile i kum qitë në ujën për me mor abdes. E pi këti haditit e Ebu Dardajës, dhe thot me zhebi hanefi e logaritin vjeltit qka që e prishin abdesin. Ndërsa nëse dikush për shembull vjel, edhe mas e veç që shpërlar në gojën edhe del imam, atërë na muna më konë dyshim, ti a e ka abdesin taman apo nuk e ka. E vetë me ata, o ti dos, ti këtë mesile shka e ki, a i shka thot, vëllaj, unë jam me zheb shafi. Aja abdesin e ka taman, pëse se aja kam pështetën mendimin e vetë në i gjithihadin të hoqës vetë. Aja kemi qartë. Për atë arsye, për shembull, jam duke i spjegu këto gjona në detalje, se shpesh herë ka plot njerëzi që kam i përmenë herës që ta i do mesile tjera, qka ti e në dyshim, aja ka abdesa nuk ka, aja ka abdesin taman, pëse jam pështetë dhe thot të hoqë e vetë. Po ashtu, dhe thot, ka dhe njëherë, qka banë puna vaki? Banë puna vaki të kruhunën. E shtin gishtin në hunë, edhe kure kruhunën, del një copë e gjakit. E kemi qarë. Dhe thot, ti faktikisht të ka kullu huna, ama gjakit nuk ka dalë për jashta. E qaj kullimi hunës, e ka banë një copë gjakit. Edhe kure qërë, thunë, ha, dul gjak. A prish abdesin, a nuk e prish. Jo, që këtë copa shka del, edhe pse amë gjak, abdesin nuk e prish. Ama nëse kur dul që këtë copa, edhe masënëja nisë me të redhën gjak, që kjo e redhëmja e gjakit e prish abdesin. A e kemi qarë. Të këtërti sa nuk redhë huna gjak, abdesin nuk prishit. Edhe pse dhe thot ka dal një copë e gjakit. Po ashtu dhe thot të puna e gjakit, shpesh herë për shemë të banë puna vëki, dikush e merë misvakin. Një ditë e kalzova dhe thot që kanë shtaj drunja e misvakit, edhe janis me i bon dhamp me misvak. E kër janis me i bon dhamp me misvak, dhe thot këto mishi shka nxet dhomin, dhe thot ashti but i tina, e atëre e damton dhe thot këtë mishin, edhe janis mi qitën gjak. E kër janisën dhe thot pi dhambe, pi misvakit, mi qitën gjak, që ki gjak, a ja prish abdesin, apo nuk ja prish abdesin, thojnë djetarët islam, me konë që ku të pështinje, ma shumë ashtë pështym, se sa gjak, abdesin nuk prishën. A me konë që ku të pështym, ma shumë ashtë gjak, se sa pështym, atëherë prishët abdesti. A e mërëm vesh, edhe njerë për përsëris. Me konë se dhamë të i banë me misfak. Edhe misfaki e kanë gacmu dhe një piesë dhe thotë mishin. Edhe anis dhe thotë me dalë pak gjak. Edhe pështym. Kur të pështymsh, me konë se pështym ma konë ma te për në veti pështym, a ma pak ko gjak nuk prishet abdesti. A ma shumë me pasën gjak, e ma pak me pasën pështim, dhe thot abdesti prishet. Ose jetë të mojtë Ramazan. E zakonisht dikujna i banë puna vaki të mojtë Ramazan, ju mushet goja me gjak. Edhe ki njeri dhe thot, kur ju mushet goja me gjak, pështym. E që kjo pështym, a e qitina gjakit Ramazanit, kjo nuk e prish abdestin. Nuk e prish abdestin, pas nuk e prishin dhe thot Ramazanit. E kemi qartë dhe thot ashtë, dhe thot dhe dikush banë puna vaki kjo shka, dhe thot tu mojtë Ramazan pi vetë vetit i redhë dhe thot ronja e dhamve, dhe thot i redhin gjak pi vetë vetit, kjo dhe thot nuk e prish abdestin, pas nuk e prish Ramazanin. Për shka? Për atë syrë se nuk është gjak që ka dalë dhe thot me hekin e dhamit ose me dali plak shka të ka paracit në gojë, pa është gjak i cili dhe thot faktikisht dhe thot ka dalën pi nga cmimit dhe një kronës ose pi nga cmimit dhe thot misfakit apo dhe thot pi vetë vetit dhe thot ka dalën, ashtu që nëse nuk e mluon pështymë në gjaki dhe thot nuk e prish abdesti. Po ashtu dhe thot tham me konë që dikush e ka shtypjen e nalt edhe pi hikmetit Allahu dhul gjelal e ka bua për tënë që ato damart e hunës më konë matë kolla se sa damart e trunit. Edhe vend se gjaki me shpërthije në trun e më të bua pika në trun, shpërthen të huna. E kur shpërthen të huna, elhamdulillah, lirohësh edhe të mbronë Allah i ti e pi pikës në trun. E kjo punë dhe thotë qka redhja e hunës, dhe thotë kur redhë huna me gjak, e kemi përqëllim, dhe thotë jo me qyrë, po me gjak, dhe thotë e prish abdestin. Duke u mbështetën në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot fa'ata hijrata ummi Salama zawjat nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ata bi wudu'in fa tawadda. Do thot transmeton një hadith prej Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhu. E ki Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu
e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhëndër. Faktikisht e ka pas do thot hallën e tina. E çaj çka e ka hallën e vete. A mundet me hitë shtëpia tina, s'mundet me hitë. Te shtëpia hallës, a hinë analisht. A kemi çort. E kia Abdullah ibn Omeri ko ka qenë një herë të falën te xhamia pejgamberit alislam. Edhe i ka shpërthi huna xhak. E kur i ka shpërthi huna xhak, që për mos më shku larg, me mor abdes ka hinë ku? Te shtëpia e hallës vete. Faktikisht te shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka thonë dërma duhi të marë abdes se mu presh abdesti. Dhe thot Abdullah ibn Omeri, dhe thot ashtë, po ashtu dhe thot pisahabeve të mëdhaj, qka e ka njohë, dhe thot dinin islam mirë. Edhe e ka logarit, dhe thot redhin e hunës, dhe thot gjak, kër redh, dhe thot pi hunës gjak, prishje të abdesti. Po ashtu dhe thot abdestin, qka e prish? E prish dhe thot gjumi. Dhe thot njeri kër flen, e prish dhe thot abdestin. Por, djetartë islam, sidomos djetartë e mezhebit hanefi, e kanë shtjellu këtë mesele shumë. Kanë thonë, me konë që i flenë i shtrim, i shtrim, apë këton, dhe thotë prishet abdestin. Po me konë që i të zenë gjumin kom, të falë, namaz, ose të nejtë në ruku, ose të nejtë në sejtë, dhe thotë zenë gjumi, që ki gjumë nuk të aprish abdestin. Ose me konë jetë të hecë. A i këpohet, dhe një kush për shemull, tu hecen, a përton, ta pezen abdesi, ose tu vozit, a përton, tu vozit, ta dhe nërë, hop, ju mshelën si. E që kjo e mshelën me asymbe, e cila është sekund, a përton, dhe të faktikisht i dzunit i gjumi ati, a tu prish abdesi, apo nuk tu prish abdesi, si pas mezhebit hanefi, kjo nuk ta prish abdesi, po abdesi qka e prish gjumi, i cili a bon, dhe thot, për shtërinti. Pse këtë pun, dhe thëtë këto e kanë spjegue shumë në detalja për këta. Ka thonë, kur njeri ju dhe thëtë shtrinjhet për me fletë, lirohen zorët e tina, edhe lirohen dhe thëtë organet e jashtëqitjes, edhe nuk i ka në kontrol. Ama kur njeri ju ashtë në kam, edhe se kur njeri ju dhe thëtë ashtë i hunqët, a për këta, organet e jashtëqitjes, dhe thëtë i ka në kontrol, edhe e ka ma zorë dhe thëtë me prishën abdestin. Për atë rësfyje ka thonë, thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa ka'u si'ati aynan, faman nama falyatawadda. Thot, kush flen, do thot let mer abdes. Ndërsa në hadithin tjetër ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inma al-wudu'u ala man nama muttaji'an. Thot, abdesi është për çata çka flen i shtrin. A çaj çka flen, çish më thon hunç. A përton, ki dhe thot duke i prishit abdesti. Shpesh her, shpesh her, i ku mgu dhe thot haqilert e tonë, qka shkojnë në haq, thot qka ishin me të njerëzi, qfar me zhebi janë, flenshin, flenshin, masin u qëshin e u falshin, pa mor abdes hiq. Qfar me zhebi, po me zhebi hanefi jashtë. Dhe thot me qitapin e, që shka jam të spiku për para ju, dhe thot, qka thot fik hanefi u adillet u, thot fiki hanefi edhe argumentet e tina. E sido mos, dhe thot, me zhebin, dhe thot, hanefi, këtu bojnë dalim, a është gjumi shtrit, apo a është gjumi, dhe thot, hunç, a përton, a ka disa me zhebe, të cilët dhe thot, gjumi nuk e logaritin, se e ka prishen abdestin. Po, qka e logaritin? E logaritin hupjen e menës. E piseneve, dhe thot, qka e prish abdestin, qka është, thot, ku ti bjen të fikt in zonit, apo kur ti del menja, zotin arrujt. Dhe thot, kur ti bjen të fikt, insonit, apo kur t'i del menja. Ashtu që me konë njeri dhe thot që ashtë me abdest. Kjeve me abdest edhe tu hesem, trasht t'i pihop, tap, ravin fikt. A i fikti, ashtë një sekund, ashtë 2 minuta, ashtë 5 minuta, ashtë sa ashtë operacioni këtë komplekt, dhe thot fikti, halës t'ka dol, dhe thot klapa, apo duk t'a dol, dhe thot i fikti, dhe thot ti abdestit t'u ka prish. Ose në udhubila nëse dikujna dhe thot i del menja, si ti del menja mo, aj abdes nuk ka. Kjo pi shka mirët, kjo mirët dhe thot pi hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në qastit e fundit jetës tina, dhe thot para se me dhonë shpirt, shpesher i ka ratë fikt, se akon i smut shumë. Po edhe pse i ka ratë fikt, e ka pas dert punën e namazit, edhe musliman të e falë namazin, apo nuk e falë namazin. Se në momentet e fundit, nëse ju kujtohet, do thot historia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vjen që ka kemi spjeguar,
kur nuk ka mujt mo edhe mu qunë kam, a falë për sulti, Amazonin ja ka përcjell kush Ebu Bekri. E ka orë në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi ka rrotë fikt. E kur i ka dalë të fikti, kapton, kur i ka dalë të fikti, thotë, a u falën muslimanët as u falën? Ka thonë, jo, nuk u falën. Ka thonë, masi nuk u falën, bilmani duhi, ta marrë një abdes edhe që të falën. Masi në apet i ka rrotë fikt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë që së në murë atë ujnë për me morë abdes. Apet për zditi i dhe të fikti, thotë, a u falën, as u falën, jo, nuk janë falën. E bilma duhi të marrë abdes që të falën. Që kjo do thotë ashtë për argumenteve se i fikti, të fikti do thotë e prishën qka e prishë do thotë abdes. Po ashtu do thotë piseneve qka e prishë abdesin qka ashtë, ashtë do thotë e keshmja. E keshmja me zonë. Se ka të keshme pa zonë edhe ka e keshme me zonë. E keshmja qka ashtë me zonë e prishë edhe namazin edhe abdesin. A kemi qarë, edhe namazin, edhe abdestin. A e keshmja pa zonë, dhe thotë nuk e prish asë namazin, për nuk e prish asë abdestin. E qëtahi ashtë një mesjeli këtu shumë interesant. Me konë se kesh me zonë. Kesh me zonë, ama nuk jenë namaz. A prishit abdestin? Dhe thotë nuk prishit abdestin. Po me konë se kesh me zonë namaz, a prishit abdestin? Po prishit edhe abdestin, po prishit edhe namazin. Apo mujni me kuptu që të mesile. Dhe thot kemi dy sejnë e këto. Une që taj kam abdes. Edhe erë dikush për juve, ma kalzoj muda një hajgare. Edhe në sitja njësi me kesh. Ha, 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 ma kput në të kesh. A mu këtën, a mu ka prishë abdesti? Jo, nuk prishë të abdesti. Po me konë se une jam namaz. Edhe që taj tu falë namaz, dikush për përmas. Kalzoj da një sen edhe në mu janisa me kesh. Ha, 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 namaz. U prish edhe abdesti, edhe namazin. A kemi qarë? Dhe thot, e keshmja me zonë në namaz, ta prish abdestin edhe namazin. Dërsa e keshmja me zonë, jashta namazin, nuk ta prishin abdestin. E busqeshmja, dhe thot, pa zonë, desh kemi namaz, desh jashta namazin, abdestin nuk e prish. Për shka kjo? Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi duke u falë, me do shok të vetë. Edhe që aty ku janë konë të falë, ka hije njoni i cili janë konë i verbet. A kemi qarë. Edhe gjënohi, qarë, nuk shë. Tu hecë, ko ka rëzue me një qëfarë grope, si bunarë ko ka konë. Edhe këto shok që janë konë për jamërë të alisam për masë, kërë kanë bëhat të verbet që i urëzu, qka, janë njësën me kesh, namaz. E përtonë. Edhe për jamërë i da selam, tha, qaj shka ka kesh, le të shkon le të merë abdes, le të falit për zditin. A kemi qarë, dhe thotë, qaj shka keshi, le të shkon le të merë abdes edhe le të falit për dytje. Për këtë arsye, dhe thotë, në këtë mesele, dhe thotë, të mezhebi hanefije keshmja me zonë në namaz, e prish abdesin edhe namazin, ka ihtilaf të ulemaja. Për atë arsye, disa ulemaja, dhe thotë, nuk e shofin, dhe thotë, keshmën që e prish abdesin. Namazin e prish, thotë, ama abdesin, nuk e prish. Pse? Se masi jashtë namazit e keshmja nuk përprish ka abdestin, atëherë edhe namaz s'ka shka më prish abdestin. Por mezhebi hanefi qatë shumë shka mbështetet në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse e akuzojnë katër herë, thonë që hanefit kanë qef shumë meselet mi bon me kjase, me mene, me kujt diçka, po këtu Ebu Hanife i ka dhënë përparësi dhe menës. Ka thonë këtu nuk kam punë me men. A ka thonë pejgamberi merr abdest edhe falë për zditi? Po, merr abdest, falë për zditi. Këtu dhe thot menja ka përcehet, nuk mirët dhe thot si bazë menja, po mirët si bazë shka fjale e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse i leti, apo smundja, apo problemi ashtë i njëjtë, ama shka dhe thot fjale e pejgamberit e ka përcen dhe thot edhe menën, i ka përcen dhe thot edhe smundjit, edhe i leti e tjera të cilët dhe thot dalin për i këtina argumentin. Po ashtu, piseneve qka e prish abdestin qka ashtë, me konë se njerju bashkohet me gruin e vete. Në momentin që ka njeri, dhe thot, bashkohet me gruin e vete, dhe thot, pa roba, pa marë parasysh se s'ka bon, kur gjon hiq, e bujton, thot, prishit abdesti, istihsanen, jo pse ka dalë një shkapi trupit, e bujton, se njeri kur bashkohet me shosin e vete, kena me foli, inshallah, për të punë e të lamës, por qka, edhe pse s'ka dalë kur gjon, po veç pse afru, ndaj shoqës vete me epsht, dhe thas abdesti i tina prishet.
Qëto janë dhe thotë gjonat të cilat i kanë përmen djetar, sidomos djetar të mezhepit Hanefi, rastet kur prishet abdest. I lusë Allahu në gjelar me në mopë e atinve që ka kemi dobi për i kësajnë e që ka fol. Janë edhe dhe gjona tjera të cilat të thotë përmenën qitap, po duke pas për asy se kemi do fëmi të voglit këto, edhe nuk i kuptojnë disa sejnë të cilat janë probleme të mlajve, isha Allahu në gjelar në e fal gabimet, për shkurtimin e disa gjonave të cilat nuk po mujna shpesher edhe me i spjegue, isha Allahu në gjelar në ban për atyme që ka kuptojna, po ata të cilat kanë probleme edhe i mundon dhe një meselë, mujnë lirisht me vetën, edhe mujnë amë ju përgjegjë, inshallah, mas dersit edhe mas kësaj kamerës, të cilën kërë e shofi njerëz dhe fejshka pas ka një hoxha lugave. E kulu kauli hadha, vë stakfirullahi li, vë lekum, vë akhiru dhavana, en ilhamdu lillahi, rabbil alemin.